Edhe pse ka kaluar një vit nga qeverisja mazhërancës së re, asgjë nuk ka ndryshuar, kështu është shprehur kreu Partisë Demokratike Lulzim Basha nga Shijaku, ku ishte i pranishëm në kuvendin zgjedhor. Basha ka theksuar se varfëria dhe papunësia janë në nivelet më të larta se çdo herë tjetër. Sot fiks një vit pas zgjedhjeve të 23 qershorit, shqiptarët po e shohin që asgjë nuk ka lindur dhe nuk ka rilindur në këtë vend. Përkeqësim në ekonomi, mijëra vende pune të mbyllura, si përmarja në kufit e mbijetesës dhe falimentimit, statistikat e Instatit flasin për një rritje dëshpëruese të papunësisë gjatë muajve të fundit. Bota e krimit, e spekulimit, e mashtrimit ka gjetur një stret të ngrohtë, një strofë kundërhatshme brenda kësaj qeverisje. Partia Demokratike ka vjuar Basha rezulton një parti me moral dhe fituese përballë kundërshtarit, pasi ka arritur të fitojë besimin e qytetarëve. Vinë dhe bashkohen me ne sepse nuk shohin alternativë tjetër vlerash përveç Partisë Demokratike. Dhe këtë besim nuk e ka vetëm rinia, që ka vërhur drejt Partisë Demokratike. Kjo është shenjë e jashtëzakonshme e kuotimit Partisë Demokratike në bursën e besimit popullor. Dhe sot ju them se në bursën e besimit popullor, plot një vit nga zgjedhjet e 23 qershorit, ne kuetohemi si një parti në moral dhe në vlera fituese përballë kundërshtarit tonë. Përballë këtij realiteti dëshpërues dhe zhgënjues nga kjo mazhurancë, ta Zoti Basha, qytetarët kanë kthyer syt nga Partia Demokratike dhe këtë e vërteton më së miri numri i lartë i antarësimeve.